qu'on aurait Capina. Ke daktori, të mrema Sperina. Mi mrema dhe profesionin e miliruar, mi se vini sot në Qathuk të Unagon. E, channel. E, që, vjene përder. Po më su ullet nërbarë, shtu unë, djerë pushin, pra mullet e ropi. Ullu, ullu, se ke bërë gjemën ke bërë. Qa kam bërë mërë? Tima ato gjerat e tua. Sonte, sonte avazi, të me dhe në dyroni vetëm pak fare. Jemi në kra, ta se që nga ka bërthire krije ministri. Kush, krije? Krije ministri inë. Tha tashmë në Shqipëri janë 1.300.000 armë në dorë. Kishe lavin për celularë. Po, unë ma dje do marrë një tjetër se po del 6-ta. Do ketë më shumë fishek. Pra 2.600.000 celularë janë armë, bukur. Na hapët barkun me këto armë në dorë. Dhe nese. Pra, vazhdojnë vajza njëta histori. Njoni hy, njoni del ka prokuroria e krimeve të rënda. Njëri gosht dhe stjeti patkojt. E njëta histori në lovën fare. Shofim të hadhe dhe problemet tona. Pa, me t'ke që nona. Bida të sot është natë e hënë, dhe kur është e hënë, vajza kanë kërcim tri. Pa. E kanë qasa, dhe vajza? Sot një zafiri nuk shqitet nga televizori. Amina, e, Amina? Kame Amina. Vilma? Nuk e ka po, e ka... Vilma? Zjatë e dorën që si Stalini dhe thuaj po. Po, apo jo? Po. Po, tha po. Tha po. Besa po. Shpendi vëndi juaj. Ta qani këtë se ju shef daja që do të qikon qa kërtimi këni bërë. Rëndi shopër, vedi këtë daja. Triti. Thonë tha. Shku bravo. Vanilje. Vanilje dhe qokolat. Dhe qokolat. Që ajo. Tomate. E trangull. E trangull mino qa kungull. Ate e minirua pa humbur kokën e pak të kështimi i ditë se ka gjerë interesante. Tregona, tregona, tregona shpejt. Qëndrojnë për para kranin se sot kërcet 500 euro kërgojnë. Edhe i mori, shpatë të pikën e turbit. Jo, mori vetëm... 500 euro! Jo, 500, se mori vetëm 1/3 pa dhënje, po... E, se hymë pazar, bon pazar, se kështë kërku. Nami, nami, sot... Sot gazeta e radhe, sot gruja Toni Bleri, sot... Fiton kontratën i gjore nga qeveria shqiptare. Gruja Toni Bleri. I hongë shmet shënosht një gru. I hongë bosh të ashtë një bugur. O, po, fshajrë, sot. Pra, erdi Toni Bleri. Can you eat with Hethley? Atë, mashallah. Ka thejmë anglisht, mashallah, mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah. Mos bishë mësyn, shkabe unë me dorë. Kabe, bravo, bugur. Gruja Toni Bleri, dhe? Në mirë njëruar. A mi që ke këshu, kabe unë me dorë. Gruja Toni Bleri, ka nevoj për i palë perte të e. Erdi Toni Bleri, sot i këto, Agent Crow, këpëton ato, ikën, ato se... Na ato që unat, ikën. Erdi gruja vetë, më lojtë sa probleme që... Boft hajër, zdo, boft hajër. Po tonë, a kemi kushurit 2-3 minonë, se bënë me rakë. Si lë dhe nej kunat, je që je se... Ka se mirë i qef takoj kunatën të atër. A, dhef, ka i kunat, po të dhejmë. Ne, telegraf, thotë, interesant telegraf. Dërku si qufo, përndan 812 milion lek me firmën e fulladit. No, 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 no. Dërkuti Qufo, it's a komunist. Dërkuti Qufo, i kove tona, ha 812 milion. Sepse, para të akorë, ne kemi transmituar pak në emision, u shpërnda një liber si të kursej fëmijet, me vërdushkat e verda, i kështë nik me pushime. Dhe që atëherë, kursyn gjithë fëmijet i Shqipëris, op i hëngri Dërkuti Qufo. Ja kështë ndonë. Dinje pak, dinje pak, fabullin e vjetët të gaqë pushakës, Dërkuti Qufo, një jam kush është fabula që të kuptoj? Fabula, më bëjmë 4 edhe 1 4 edhe 1 dhe 3 edhe 2 dhe 3 edhe 2 4 edhe 1 dhe 3 edhe 2 5 Jo, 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 nuk është 4 edhe 1 5 jo, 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 stop 4 edhe 1 bëjnë 812 milion pa, me të moshë atë gjenjen se i hongë shmeqnosht, i hongë shmeqnosht dërkuti quvo. Vetëm ke ne dërkuzi kërse që gjitha ne, po na, po nese. O mosu ngopësi i shala, mosu ngopësi i shala. Atere... Vetëm për dërkuzi në qufo, 812 milion lega. Për libri, vla, dë shpëndajë e libri. Me qëfar ishte, me bordur vloriri libri se... Me bordur vloriri dhe të mrenç me argjëndi. Bofshi hajër, o zotë, bofshi hajër. Atere, mi dëruar, para ca kosh, pësoj ti e ma, bramen, bukur, u këshu lanqua i portali denunco korupcionin. Korrupcionin. Korrupcionin. Po, bugur. Do li foli Edi Rama gjërë dhe gjatë atje. Edhe, di që a tha me së tjerave. Më bëthë gritin një sërë probleme, sa shqiptarët është me ka një armë fuqishme ndorë, dhe më shojë fort, më shojë fort, sidomos hipotekave. Hipotekat. Sidomos hipotekat. He pra. He. He pra. A do ta kujtoje? Një sekund, një sekund. Që e kanë bërë korrupcionin? Më ndimo pak regjia, ta shëtë shumë pak. Shiko, shiko, shiko. Korrupcionit. Korrupcionit. Duhet ishte bërë korrupcion. Jo, po ti e duhet shumë, sepse e di se që kanë gjarë. Pra ata që se kanë para koma, është korrupcionit, bugër. Do t'ju iki truri. Ndje pak Edi Ram. Qa tha? Edi Rams. A e luftoj korrupcionin? Ndje pak, ndje Edi Ram, ndje. Thank you.
kërkojnë lek. Kjo vlen për arsimin, kjo vlen për shëndetësinë, kjo vlen për legalizimet. Nëse keni në dorë një aparat, telefonit celular, nga sot keni në dorë një armë për ta luftuar konkretisht korrupsionin së bashku me ne. Kjo vlen për hipotekën, që është një nga gangrenat më të mëdha që kemi trashëguar, dhe ku ne jemi të vetëdijshëm që sot e gjithë ditën vazhdon e njëjta histori, por ku thyerja e menjëhershme mund të vijë në rast se qytetarët që shkojnë në zyrën e hipotekës përdorin në momentin që ju shkelet e drejta për të marrë përgjigje apo që i kalon afati këtë armë. Që nga ky moment ne kemi 1.300.000 luftëtar potencial për ta zbrapsur korrupsion. Po ti ai e ka bënë gjë ajo. Kjo vlen për hipotekën, që është një nga gangrenat më të mëdha që kemi trashëguar. Mogër fat, ti e ke luftu korrupsionin, e ke na. Ja. Ti than çun ato. A je tu bati në gjamër buni Leo, se këtu denonconi ju korrupsionin. Çka ke? Lideri flet nga lart. Ai po flet shumë lart. Ai ka i kaq lart sa merr vesh sabotu poshtë. Po përmend kësaj papi edhe një reagim në Twitter, atë çka, rëgjia më di më pak lutem. Dëgjoj se thot në Twitter, ha. Na Twitteroi ai. Ciu ciu ciu. Në Twitter. Lidoj, çka? Edi Rama. Jo, i sekund. Nga çka? Nuk është Twitteri. Çfarë? Nga Facebooku. Ah, Facebooku, pardon. Pardonë mua, bukur, thot të. Kush do të luftojë kundër korrupsionit? Po. Abuzimit të çdo lloji apo sjelljes së këqij të zyrtarëve na ka në krah. Mjafton kuraja për denoncim. E më të lumt ajo. Unë ja. Kam kurajon për denoncim. Çka? Ti? Stai facendo. Jo, pse nuk shikon pak me një kanë petroli po nese. Do të ditë të tjera. Çal petrol, mo çal petrol, ai s'është fare, mor fare fare. Edi Rama na bën thirrjen e miliruar ne qytetarëve të thjesht, që të luftojmë të nënçojmë korrupsionin. Okej, kush mundet, kush ka mundësi, më thon, si ajo video që unë do të transmetoj sot, më thon, po kam një staf të reduktuar përballë armatës së madhe që ka shteti. Me policie, me agjente, gruan e burr, me SHKB-ra, me krime të rënda, me gjykatë, ordo çka. Ne kemi kamera speciale. Pa ajo nëna që do të luftojë korrupsion, ti kursej 800 euro për blerë një kamera që ta filmoj korrupsionin. Ah, bravo bukur. Jo, se na bën thirrje ne, e di që është një gangren hipoteka, sidomos hipoteka na thot ne. Po ti jemi të keqin moma, qërë boti? Apo vetëm shmija në përdajt në përfshatëra? Me menon blinë strukturat. Shrëngo policin, shto agentët në për hipoteka dhe jo vetëm. Edhe kapit që fësht. Do të kemi vetëm pas pak për të treguar se në hipotekën e Tiranës, rëtori i zonës, adje zonës një mës gaboj, Qfar? Ja ta lefta, ta ka në gjullë. E gju pak në mjallë të dorën? Vetëm 500 euro. Themi pas pak. Për të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Çathu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 60 64 44, si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiranë Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.